Të dashur miq, jemi përsëri këtu në Galerinë Kombëtare të Arteve, në sallën e realizmit. Atje ku, siç e kam thënë dhe në emisione tjera, është krijuar një art i vërtet, një art nga artistë të cilët porsa kishin mbaruar studimet dhe erdhën në Shqipëri dhe krijuan veprat e para, dhe pikërisht këtu në këtë sallë janë veprat e para të tyre. Dhe këtu, në këtë vend ku unë jam, sot unë dua të përqendrohem tek dy artiste gra, që janë të parat artiste në artin shqiptar, të janë të parat gra të cilat krijuan vepra të rëndësishme, sidomos në portret, por edhe në peizazh, që krijuan dhe ekspozitën e parë të artit në Shqipëri, që vinin nga një familje për gratë flas, kur flas ekspozitën e parë do të thotë që një grua për herë të parë një artiste në Shqipëri në vitin 1937, Antoniki Zenko dhe Sofia Zenko, dy motra që kishin studiuar në Greqi. Në 37-ën, Antoniki Zenko hap një ekspozitë shumë interesante. Por çfarë ishin këto gra? Këto femra, këto artiste të mrekullueshme? Ishin pikërisht ato që krijuan në familjen e Vangel Zenkos një ikonograf i njohur, i cili kishte 7 vajza dhe 2 prej tyre i çoi për të studiuar në Greqi pikërisht për artin modern. Pra e lanë ikonografinë si familje dhe u morën me artin modern. Me të ardhur në Shqipëri, Antoniki Zenko dhe Sofia Zenko, të lindura vetëm një vit diferencë, Antoniki Zenko dhe Sofia një vit më vonë. Pra, ishin këto gra, këto dy motra të mrekullueshme që jo vetëm komunikonin me njëri tjetrin, por i dhanë një vlerë të veçantë artit shqiptar, duke krijuar një mënyrë tjetër, një mënyrë e cila i jepte mundësi, jo vetëm artit në përgjithësi, por edhe atyre vetë të krijonin mjendësi shumë interesante me një vokacion i cili e krijoi veprën e tyre duke i lënë si vlera të veçanta. Sigurisht çdo artist lë në një moment të krijimtarisë së tij lë gjurmët e veta në tërësinë e artit të një vendi. Dhe këto gra të mrekullueshme, këto artiste të cilat me modestinë e tyre vazhduan një krijimtari të gjatë, sigurisht që Antoniki më gjatë, sepse jetoi deri në vitin 2000, ndërsa Sofia vdiq në vitin 76. Të dyja lanë në fushën e portretit, në fushën e peizazhit një mënyrë të tyre, një mënyrë jo sepse i ngjanin me njëra tjetrën, përkundrazi, ishin të veçanta, por në tërësinë e tyre ato lanë një veçanësi e cila i dha jo vetëm emër të mirë, jo vetëm emër që ta krijonin me punën e tyre, por ato e lanë këtë si një vlerë të paprekur, dhe kjo është bukuria dhe vlera e vërtet e artit të kësaj periudhe. Këto motra, dhe këtu kemi vepra të veçanta, dhe janë kryesisht portretet dhe autoportretet e tyre, në periudhe të ndryshme, krijuan disa momente të rëndësishme në pikturën e portretit, sepse ne në këtë sallë kemi vetëm portretet, por më vonë ne do të gjejmë edhe vepra tjera kur të ekspozohen në sallat dhe në mënyra tjera të ekspozimit të kurimit të kësaj galerie, do të flasim edhe për veprat e tyre. Dhe unë kam folur dhe në emisione tjera për veprën e kësaj artiste, por sot unë duhet të përqendrohem pikërisht tek ky autoportret i Antoniki Zenkos, që është sigurisht në periudhën e parë të krijimtarisë së saj, është një pikturë e cila tregon që artisti duke pikturuar vetveten, vetë para një dileme që të tregoj jo vetëm karakterin e saj, jo vetëm fizionominë e saj, psikologjinë e saj, por të tregoj edhe një mendim. Këto vepra duken kështu në pikpamje të parë, duken të thjeshta nga trajtimi, sepse duhet thënë që Antoniki bëri shkollë të mirë arti. Bëri shkollë sepse kjo shkollë i mëson në mënyrë klasike se si mund të arrihet një rezultat. Dhe arti është magji, sepse nga një sipërfaqe e sheshtë ne nxjerrim një figurë në vëllim. Dhe kjo figurë mund të jetë portreti i vetvetes, pra i artistit, mund të jetë një portret tjetër, mund të jetë një vepër tjetër, një peizazh. Pra na japin, nëse ne dim të bëjmë mirë dhe të zbatojmë mirë mësimet dhe ato të studimet që kemi marrë, dim të perceptojmë figurativisht figurën e vetvetes në rastin konkret, dhe Antoniki diti ta krijoi këtë gjë, dhe shiheni se si
e bën me një ngjyrë, si e thash edhe herën tjetër, ngjyra nuk është thjesht një material, është një fenomen në dorën e artistit, sidomos kur artisti e merr këtë dhe e krijon dhe e hedh në telajo, po nëpërmjet tavallosës së tij, palitrës, ai e merr këtë dhe e kthen në një mjet. Pra, nga një mjet kimik, e kthen në një mjet artistik. Pra, kjo është magjia e ngjyrës. Dhe sigurisht, këto gra që me ndjesinë e të mësuarit, edhe nga familjet, siç e thash që edhe i Ati ka qenë një piktor dhe ikonograf i Zotit për periudhën, këto vajza ditën ta ngrenë në një pjedestal tjetër, në një frymë tjetër artin që ishin mësuar. Dhe pikërisht kjo, Antoniki, kjo grua këtu që me këtë bukuri të veçantë, me këtë trajtim piktorik që është vërtet, se shiheni se sa e bukur është nga pikpamja e trajtimit e korrektesës piktorike. Pra, kjo është një pikturë që na tregon ne që kemi të bëjmë me një piktore e cila është shumë e përgatitur. Pra, është profesionalisht shumë lartë. Pastaj kemi tjetër gjë që na tregon nga pikpamja e anës të perceptimit artistik një nivel, një ndjesi artistike të lartë. Sigurisht që mund të thohet që është një gjë e thjeshtë. Kjo artiste edhe motrat e vet u morën me gjëra të thjeshta, nuk u morën sepse arti shqiptar është një paradoks. Kemi artistë që kanë studiuar në Perëndim dhe sollën ndjesitë e tyre, sollën formimin e tyre, por më vonë në trystinë e komunizmit, në trystinë e realizmit socialist, ranë në një skematizëm për cilën ne do të flasim. Por këto gra, edhe të tjerë, siç folja edhe për Buzën, edhe ndonjë artist tjetër, nuk u preken ose u preken fare pak, sepse me zgjuarsi profesionale, se duhet thënë që Antoniki Zengo, Antoniu, sepse mori dhe nga një familje e famshme muzikantësh, këto ditën të rrinë në elitën e një aristokracie të kohës, të rrinin larg turistnive politike, me atë mirësinë e tyre, me kulturën e tyre, ju përkushtuan një arti i cili ishte shumë ndjesor, shumë personal. Dhe pikërisht duke u marrë edhe me këto vepra, se duhet thënë kjo grua ishte shumë aktive në pikpamjen e trajtimit piktorik dhe e veprimtarisë artistike. Siç e thash, duke pas kulturë, ishte e para që në 1937, dhe nuk është kollaj që një grua të thyje para gjykimet, jo vetëm që të bëhet piktore, por të hapi dhe një ekspozitë të parë në Korçë. Dhe një vit më pas hap në Tiranë, në 1938 hap një ekspozitë tjetër. Pra, kemi dy ekspozita njëra pas tjetrës të kësaj artiste, e cila tregon që do të futet në botën e artit, të luftojë në aspektin social, shoqëror, për emancipimin e jo vetëm të gruas, të femrës, por edhe të shoqërisë shqiptare. Sepse të kemi një femër piktore në atë kohë nuk ishte kollaj, kur dihesh që këtu ishte një paragjykim shumë i thellë dhe një trysti shumë e madhe ndaj një mos aprovimi të ndjesive të qytetarisë perëndimore. Pra, duke ndalur përsëri dhe duke rikthyer në një analizë më profesionale, unë do të thoja që ajo që është kryesore, figura këtu, ndahet nga sfondi sepse të përpunuara dhe gati transparente. Me këto të fortat jo në të zeza, po të thyera në pak gri, pak gjë, krijojnë një transparencë dhe e nxjerrin në më fuqishëm plastikën dhe formën e portretit, që duhet thënë që është shumë karakteristike, që e ka kapur karakterin e saj, jo vetëm nga qëndrimi gjysmë profil, por edhe duke e dhënë dritë, duke goditur nga një pjesë e faqeve këtu ballore me dritë të fortë, e fut këtë në errësirë pjesën tjetër dhe ajo krijon një vëllim shumë harmonik. Ndërsa këtu pastaj me këto fut pak të zeza dhe bojqellet duke thyer pastaj me gri, na krijon një siluet interesant
të këtij portreti dhe në tërësi portreti është shumë i bukur dhe ka një ndjesi shumë si më thënë, që duhet të gjykuar si një pikturë e cila është bërë për veten e vet, por është bërë me profesionalizëm, me ndjesi dhe duke treguar të gjitha aftësitë e veta, sepse duket është në moshë të re, është në moshë përsa është kthyer nga studimet dhe pikërisht këtë gjë do ta tregoj dhe kjo vepër është këtu sot në galeri kombëtare në saj të këtyre vlerave që ajo mban, sepse siç e thash, pati vlerat e veçanta të një pikture e cila mbetet si një pasuri e veçantë në tërësinë e pasurisë të vlerave kombëtare. Kjo është Antoni Gjizengo, por ajo ka dhe një motër. Ka një motër shumë interesante që gjithashtu ka vlera dhe i dha vlera pikturës shqiptare. Mandje në disa momente ka treguar që është jo vetëm profesionale, jo vetëm mjeshtre e trajtimit të ngjyrës, por i shkrin vëllimet aq bukur sa që vërtet tregon që jo vetëm ka ndjesi, jo vetëm ka profesionalizëm, siç e thash, por ka edhe një botë shumë të madhe, ka edhe një pasuri koloristike që vërtet është për të admiruar. Le ta shohim tek ky portret, që sigurisht këto janë portretet e para, janë studimore, por që në fund fare, në këtë periudhë duhet kemi parasysh Galeria Kombëtare e Shqipërisë, për shumë arsye, veprat e para të shumë artistëve i ka nga periudha e studimeve, kam patur mundësi artistët shqiptar të krijonin, sepse është krijuar vonë. Ne kemi thonë që fillesat e artit shqiptar janë shumë të vonshme për arsye të historike, shoqërore, politike, të pushtimeve të vazhdueshme, drejtesës të pamundësisë historike për të zhvilluar normal si gjithë vendet rajonale, atëherë na është dashur që shumë herë në fushën e artit ne të jemi të mëvonshëm dhe siç e thash, e kemi thënë dhe në emisionet kaluara, ne kemi diskutuar që këto vonesa të artit në Shqipëri nuk janë bese pjesë të asaj historie tjetër të shoqërisë shqiptare që kaloi shumë trauma të mëdha, siç janë edhe pushtimet të mëdha, por pavarësisht kësaj ne kanë ditur artistët tanë të ringrihen për të krijuar vlerat dhe pikërisht këto vlera sot janë në sallat e kësaj galerie në të cilën ne po e vizitojmë një nga një dhe duke folur për to pikërisht për ju, për t'ju bërë më të lehtë kuptimin e tyre, leximin e tyre. Pra, duke shkuar më tej në analizën tonë, unë mund t'ju them juve që kjo vepër sigurisht është një studim shkolle. Dhe ne kemi vënë këtu. Është vlerë sepse është bërë nga një artiste, Sofia, e cila në këtë rast ka ditur të na japë me një ndjesi të një vajze të re artiste që di të ndërtoj bukur një portret me karakter, duke i dhënë dhe një element pasaj që është element, sigurisht që është element që futen në për studimet shkollore, akademike, për ta pasuruar me element dhe për t'i dhënë më shumë element vështirësie studimit të një figure të njeriut, sigurisht, ose për ta bërë një portret më atraktiv për studentin, ose për atë që e pikturon, sepse i fut dhe elementin e dorës këtu, ose qekanit, por në tërësi, kjo është një pikturë që vërtet është në raporte shumë ndjesore dhe shumë interesante nga pikpamja kur kemi parasysh që kjo ka qenë vetëm studente kur ka bërë këtë vepër. Kalim tek një vepër tjetër e kësaj artiste, sigurisht është një nga veprat më interesante të saj. Jemi përsëri me motrën tjetër të piktores, Antoni Gjizengo, Sofia. Është një piktore, sigurisht e thash unë që dhe bërë analizën për portretin studimor të vitit 38, po përsëri një portret tjetër, një portret që vërtet në pikturën shqiptare, që kur u krijuar në vitin 1938, ky portret mbetet sot një nga vlerat e pikturës së portretit në përgjithësi, por edhe e pikturës të kësaj artistje të re që përsa kishte mbaruar dhe krijon një vepër vërtet të admirueshme, vërtet me vlera të jashtëzakonshme nga pikpamja e trajtimit piktorik. E theksoj këtë sepse ky portret këtu
është portret gruaje që i ka të gjitha ato parametra të cilat mund të çojnë dhe mund të orientojnë se si duhet të jetë një portret i cili piktorohet nga një mjeshtre e vërtet, nga një penelat e cila është shumë e zhdërvjellët dhe duket që shumë artistë, por sa kanë ardhur nga studimet, kryejnë vepra të rëndësishme sepse janë akoma me bushjen emocionale që marrin nga studimet, nga shkolla, nga përgatitja, nga puna e madhe, kërkuese në art dhe vinë dhe japin vepra të cilat janë vërtet vepra që mbeten dhe kanë mbetur për shumë artistë të tilla. Dhe arti shqiptar ka plot shembuj të tjerë që edhe punët e diplomave, edhe punët studimore dhe punët tjera filmas në vitet e para lënë gjurmë të rëndësishme në pikturën shqiptare. Kjo ndodh në gjithë artistët e botës. Kanë një periudhë të artë dhe është periudha mbas studimeve dhe pastaj më vonë piktura fillon e bëhet më analitike, më profesionale, pastaj shumë artistë gjejnë rrugë të ndryshme, provojnë krijimtari të ndryshme, drejtime të ndryshme, por ne i përqendrohemi tek krijimtaria e kësaj artiste sepse dhe flasim për vlerat e kësaj artiste sepse vërtet ky portret është një nga ato portrete që na tregon që shkrirja e piktorike nga një sfond i errët në tonalitetet të errta, pra futur në tonet të errta, na del papritmas në një shkrirje piktorike, na del portreti i një gruaje me karakter. Sigurisht nuk është një grua e bukur, është një grua e bëshme, por që ka tipare të përcaktuara, ka një qëndrim shumë interesant, jo vetëm fytyra, syt, buzët, dhe hunda e trajtuar në mënyrë tepër plastike, domethënë ajo që e dallon dhe në trajtesën piktorike është pikërisht ajo shkrirje e penelatave dhe trajtesat të cilat të bëra me një mjeshtëri dhe shumë të kollajshme. Janë të kollajshme këto, duket që ka e zotëron mjetin shprehjes artistja, aq më shumë pastaj kur vim edhe tek pjesa e poshtme, mënyra se si e fut pak në hije, pra qafën e kësaj femre, e cila i jep pastaj më shumë duke futur në këtë në një tonalitet më të errët, por që e mban në të njëjtin ton ngjyre, por e erëson më shumë duke ndriçuar pjesën e ballit dhe të faqes anësore dhe një pjesë të hundës këtu i krijon një plasticitet të mrekullueshëm. Pastaj kur marrim parasysh që e trajton këtë edhe këtë shallin kështu me këto violet e bukura të thyera, nga viola e kësaj dhe marr edhe ngjyra e kuqe e kësaj e thyer, por që shkrihet në sfondin dhe ngjyra që e lehtë, e bukur, gati transparente si prej akvareli. Pra është një gjetje e bukur, pra gjithçka është mështërore në këtë portret. Është aq e bukur sa që vërtet mund të rrish dhe të admirosh pafund këtë portret të rëndësishëm, jo vetëm të kësaj Sofie Papadhimitrit Zenkos, por edhe të vetë artistes, por dhe të artit shqiptar. Pra, është një, si të them, është një nga portretet që është vlerësuar vazhdimisht për hir të vërtetës, edhe nga kritika, edhe nga vazhdimisht ka qenë pjesë e kësaj fondit të galerisë, pra ka qëndruar kjo vepër gjithmonë e ekspozuar për vetë vlerat që ka kjo pikturë e mrekullueshme që po ndam. Unë do kaloj përsëri tek kjo artiste, por tashmë me një vepër tjetër, me një autoportret. Është një autoportret i saj, i bërë po në vitin 1938, pra është një vokacion që ka disa kalime puna e saj, sepse ne shohim këtu tashmë një pikturë tjetër, një pikturë e cila duke u marrë në raportet me vetveten, artistja di të bëj tashmë jo një portret që me siguri do jetë një portret i cili ka qenë model, por këtu tash duke u marrë me vetveten, ajo na jep karakterin e saj dhe shohim që është vërtet një portret interesant, trajtimi se si ka bërë, jo vetëm mënyra e parë e saj, është një gjetje se si është paraqitur para publikut, si ka dashur ta fokusoj veten e vet në një telaje, por me një formë shumë interesante. Dhe mënyra se si del pra në këtë telajo
mënyra se si e ka trajtuar portretin, se si ka trajtuar këto veshjen, se si ka trajtuar flokët, se si ka trajtuar syzet dhe vëllimin e saj, dhe kemi pak a shumë me disa ndryshime të vogla, kemi një trajtim plastik të kësaj, pikërisht sikur edhe ke portreti tjetër se janë brenda një viti dhe është akoma ajo vala e mundësive piktorike të saj, ruan shumë të element të vlerave të saj dhe pikërisht i transmeton këto edhe në këtë portret, e cila është padyshim një portret që ka një veçanësi. Ka atë një tip, sepse na jep tipin e vërtet të kësaj piktorie. Pra është tip, është karakter. Dhe mënyra pse se si e trajtuar, se si sheh, se si është deportuar në shikimin me ne, se si është ballafaquar me ne, na tregon se si kjo artiste ka zotron mjetet të cilat janë vërtet mjetet të admirueshme, mjetet të cilat për kohën dhe për mënyrën se si këto kanë trajtuar, se si ishin formuar dhe se si formohen në shkollën e artit, tregojnë që kanë vlera të vërteta. Ajo që është evidente në këtë vepër, është që ajo luan me dritë hijet e leta, por që i japin asaj mundësinë që të krijojë dhe të nxjerrë në sipërfaqe një vëllim. Pra, ta nxjerrë vetveten në dimensionet reale, pra na duket sikur kemi një pikturë që është vërtet na del nga sipërfaqja. Dhe kjo është një, si themi, është një aksion e artit pamor. Nga një sipërfaqe e sheshtë, ne kërkojmë të nxjerrim vëllimin. Dhe pikërisht këtë gjë, kjo artiste e nxjerr nëpërmjet trajtimit piktorik, duke goditur me drita, duke goditur nga ana tjetër drita, nuk e merr tash nga ana tjetër, por e ndryshon nga majta zgjathës dhe i jep kësaj një trajtesë shumë fine dhe shumë të kujdesshme. Ajo që është vërtet interesante në këtë është jo vetëm trajtimi i flokëve, i ballit, por edhe i syve dhe i hundës që janë shumë të mjeshtërore. Domethënë nga pikpamja e mjeshtërorëve ka ditur të trajtoj syzet e veta, sepse është me pak ndriçime që i bën e syri lart, edhe këtu, i nxjerr syzet, i largon nga vëllimi duke na krijuar pastaj thellësinë dhe duke krijuar atë vëllim të domosdoshëm në pikturën shqiptare. Këto janë vepra, në duke janë vepra të thjeshta. Pra, nuk ka mjeshtëri të madhe, penelata që lëvizin me shkallësi, janë shumë emocionale, janë shumë të vërteta, janë shumë ndjesore, janë shumë realiste, sepse kjo është shkolla që kanë mësuar. Kjo është ajo që këto duan të japin. Janë të vërteta, janë paksa naive, por që janë shpirti tyre. Dhe arti vërtet është kur artisti nxjerr shpirtin. Këto artiste nuk mund të ishin ndryshe, bese prodhuese ose produkt i tyre mund të ishin vetëm këto vepra, sepse edhe bota e tyre ka qenë, siç e thash, këto të dyja motrat, të paktën këto motra, kishin fatin që ishin lidhur me familje të cilat dispononin kulturë dhe vinin nga familje të cilat mundsonin edhe këtyre një vazhdimsi të kulturës të familjes së tyre, pra duke krijuar një nivel jo vetëm në veprën e tyre, por duke qenë edhe të zonjat, sepse të dyja këto kanë qenë mësuese, njëra në Korçë, tjetra në Tiranë, dhe krijuan një, si themi, një pozicion të tyre, një profil të tyre shumë interesant, jo vetëm si piktore, por edhe si intelektuale të kohës, dhe i dhanë kontributet e tyre, jo vetëm si vete ato, por edhe familja e tyre kanë dhënë kontribute të jashtëzakonshme, madje edhe fëmijët e tyre kanë qenë muzikantë të njohur dhe ata të cilët krijuan vlerat e muzikës shqiptare, një pjesë e tyre janë emrat më të shuara të muzikës shqiptare, të dy motrat. Pra, duke mbyllur me këto motra, unë besoj që ju dhash një pjesë të asaj krijimtarie të bërë para viteve 40, të atyre dy femrave të para që e thyen tabut, krijuan një vokacion tjetër, i dhanë një frym tjetër pikturës shqiptare,
një formë tjetër, një stil tjetër, një perceptim tjetër, sepse ishin femra dhe si të tilla ato ditën t'japin botën e tyre. Pra, unë kaq kisha, sigurisht që ky emision do të vazhdoj, ju mos u ndani nga ne në rubrikat tona, më tej arkiv shumë interesante, përsëri me artin pamor. Gjërat që nuk i keni parë, janë kuriozitare. Shihni sepse do shihni gjërat vërtet që janë shumë interesante. Më tej me gazetaren Klodiana Shpendi. Instituti i Lartë i Arteve është kthyer në fidanishte të artit dhe kulturës sonë. Shumë nga kuadrët e përgatitura në bangot e kësaj shkolle tani më janë bërë piktor, skulptor dhe artistë të njohur. Krahas shtimit vazhdueshëm të studentëve që ndjekin institutin, është shtuar vazhdimisht dhe numri i degëve të reja. Për këtë ne takuam me pedagogun Montas Trami. Kohët e fundit në kuadrin e revolucionarizimit të sistemit ton arsimor, edhe në programet e institutit ton të arteve, u bën ndryshime cilësore. Tashmë nga instituti dalin krahas piktorëve dhe skulptorëve, edhe piktorë të tekstilit, të qelqit, qeramikës, piktorë dekorator, piktorë të librit, dhe të gjithë këta kanë për qëllim të ndihmojnë në nevojat e prodhimit ton artistiko-industrial. Në muzeun që ngrit kohët e fundit në këtë institut, përveç të tjerave, ajo që ra në sy, ishin punët e bukura të studentëve që merren me artet e aplikuara. Këto punime kanë filluar të zbatohen që tani në industrinë tonë të lehtë dhe në atë ushqimore. Muzeu dëshmon për një punë serioze për përgatitjen e kuadrove të reja. Kemi trokitur sot të dashur miq në derën e studios së një prej artistëve më të njohur të vendit tonë. Një piktori i cili ka krijuar një stil unik të veçantë, duhet thënë, me anë të mënyrës perceptimit apo të krijimit, le themi, të pikturës. Veprimtaria e tij nis që në vitet e liceut artistik, ku me anë të portretit të gjyshes, me sa duket vulloset dhe rruga e tij drejt artit pamor. Nis studimet në Bashkimin Sovjetik për të rikthyer më pas në vendin ton dhe për t'i përfunduar ato në Akademinë Shqiptare të Arteve. Ka një numër të pafund, duhet thënë, pikturash, portretesh, grafikash dhe një pjesë e mirë e krijimeve të këtij piktori ruhen në fondin e galerisë kombëtare. Kam të ftuar sot në rubrikën e intervistës piktorin Zef Shoshi. Profesor, unë ju falenderoj që pranuat ftesën dhe jeni pjesë e emisionit Art dhe Art. Dhe duat ndalem fillimisht pak tek pyetja se si ndiheni ju sot përballë artit që po krijohet në Shqipëri. Tash unë i bëj pjesë në atë plejad të artistëve që kanë punuar në periudhën më shumë në periudhën e monizmit. Edhe vazhdoj të krijoj me atë pak a shumë me atë mënyrë. Sepse në atë formim kam që nga shkolla që kam studiu edhe vazhdoj. Natyrisht sot kanë ndryshu problemet e artit, konceptet e reja kanë hyrë, një plejad artistësh të rinj po krijojnë me frymën e re. Si e shikoni ju këtë frymë të re, këtë mënyrë ndryshe, si e përkufizoni ju të krijimit? Po të shti kjo është natyrshme, domethënë, artistët e rinj të shti krijojnë në një mënyrë tjetër, ta zëmë të marrim Gazmen Lekën, ai ka konceptet tjera, manovron me elementet simbolik edhe i kthehet subjekteve të mitologjik apo të skalurës mitologjike, domethënë. Kështu që ai e koncepton veprën e artit në një frymë pak më ndryshe,
me elemente karakterit simbolik. Kështu janë edhe artistë të tjerë që kanë dalë, domethënë, janë që punojnë edhe krijojnë, domethënë, në forma edhe të tjera pak më ndryshe. Po flasim pak në përgjithësi, por ju vetë si e përkufizoni, le themi, apo çfarë ndjeni ju për këtë art që po krijohet sot? Pra, është një art, një rrugë, le themi, që po krijohet sasia, cilësia, si e shikoni ju? Kjo është një çështje që nuk mund të gjykohet ashtu me drejt për drejti. Kjo është një problem që do të vi gradualisht duke u konsolidu ose duke u përcaktu si frym artistike. Këto janë gjëra që nuk mund të thuhen me një fjalë, domethënë. Artistët sot perceptojnë artin në frym tjetër nga ajo koha e jonë. Kështu që ne tashti vazhdojmë me atë frymën tonë, po këta artistët vazhdojnë me rrugën e tyre. Ju ndërkohë vetë, profesor, duhet thënë që keni krijuar një emër në këtë fushë, fal edhe punës suaj intensive, krijuese dhe të vazhdueshme. Sa ka ndikuar ky emër, apo sa vazhdon të ndikojë në punën tuaj? Tashti, unë nuk mund të them se sa ka ndiku emri. Unë kam vazhdu me atë rrugën time duke kriju mbi bazën e materialeve që mbledheshin nga jeta, mbi bazën e atij koncepti që kishim ne për të pasqyruar jetën e asaj kohe. Kështu që kjo është rruga kryesore që kam ndjek në krijimtari, domethënë. Jam frymëzuar shumë nga jeta dhe puna e fshatërësisë kooperativiste, sidomos të zonës së Zadrimës, ku kam vjerë një material të vazhdueshëm gati 10 vjeçar që kam kriju në këtë periudhë me temën e Zadrimës. Tashti kështu, kryesor jam, unë kam kultivuar më shumë portretin, me cilin, si thosh, evidentohem si artist më tepër, por nuk mungojnë natyrisht tablo të ndryshme nga jeta, tablo nga historia jonë kombëtare, ngjarje të ndryshme kombëtare. Kështu që është gjithanshme krijimtaria, domethënë e shumanshme krijimtaria ime. Në grafik, natyrisht, më pak, kam kriju vetëm një cikël grafik në vitet 70, vite lufte. Kjo ka qenë e vetmja teknikë në atë kohë që kam realizu në teknikën e gjypër stat. Më vonë pastaj vetëm me vizatimet thjeshta kështu kam trajtu, por në cikël grafik nuk kam trajtu më. Vetëm ai është i vetmi cikël grafik, një pjesë e cilit ruhet në galeri me sa di unë, domethënë. Profesor, pas kaq shumë vitesh, le të themi, krijimtarie, prodhimtarie, a ka një pikturë apo një vepër me cilën ju vetë jeni më së shumti i lidhur? Apo janë të gjitha njësoj, nuk është se bëni dallime nga piktura në pikturë? Vepra që më ka kriju lodhje të madhe dhe shqetësime ka qenë portreti i Enver Hoxhës. Se ka qenë një portret me përgjithësi, kështu që, siç e thash edhe një gazetare, domethënë, u realizu vizatimi me lehtësi dhe doli bukur, me karbon. Ka qenë një vepër që ju ngacmoi vetë ju personalisht për ta krijuar, apo? Po, vetë, në atë kohë dëshirova vetë ta realizoj. Edhe, mirë po për të hedhur në pikturë, ka pas shumë vështirësi për të realizuar, sepse duhet të ruhesh karakteri vizatimit, e njëkohësisht të materializohesh në ngjyrë, në formë, edhe shumë, domethënë, ai ka qenë portreti që më ka kriju më shumë shqetësime edhe lodhje. Pastaj portretet tjera kanë qenë më të natyrshëm, aty kam qenë më i çliruar. Gjatë gjithë kësaj kohe të punës suaj, gjatë gjithë këtyre viteve, a ka patur një moment që keni thënë mjaft, stop, apo një pauzë ndoshta të frymëzimit tuaj? A ka ndodhur ndonjëherë kjo? Jo, asnjëherë.
Natyrisht, me sa di unë, kur vjen ajo pleqëria thellë, fillon njeriu dhe lodhe. Po deri më tashti unë nuk kam pas asnjëherë, jam vazhdimisht aktiv në studio. Për çdo ditë, domethënë nga ora 10 deri në 4 jam para kavaletit. Kështu që është bën si shprehi e përditshme. E përmendet edhe ju pak më parë, por duket qartë edhe nga veprat tuaja që jeni ngacmuar shumë nga etnografia dhe folklori i zonës së Zadrimës. Po. Pse ka ardhur ky ngacmim, ky frymëzim? Kjo ka ardhur nga që i matë njifte burrin e tezës, i cili ka pas sjell i pari makinat shirëse në Shqipëri. Dhe ai ka pas të njoftur me fshatarët që shkonte me fshi grunin, domethënë në fshatra, edhe me një prej këtyre familjeve të më njofti burri tezës, edhe aty kam shku që kur kam qenë lice artistik. Domethënë që nga 54, edhe deri në 64, pothuajse për çdo vit kam shku në këtë familje, duke skicu, duke mbledh materiale. E kishit një formë rituale? Po, rituale, domethënë kuptimi që u njofta me jetën e fshatit, me vështirësitë, me lodhjet e me hallet e tyre, domethënë ishte një gjë e domosdoshme për t'u njoftur me jetën e fshatit, edhe me një familje konkretisht, domethënë. Edhe vendosët i pasqyronit në ato pastaj i kam gjithë këto frymëzime i kam hedhë në diplomën e liceut dhe në diplomën e Institutit Lartë, kur marrova Institutin e Lartë. Njëkohësisht gjithë këto materiale tashti vazhdimisht sillen e rrotullohen dhe i trajtoj shpeshherë në variante të ndryshme subjektet nga kjo zonë. Vijon të jesh sërish i lidhur. Je kthyer kohët e fundit? Po, sepse kam kriju variante të ndryshme të kuadrove, apo të portreteve, apo të natyrave të qeta, të cilat i kam pa konkretisht në atë zonë gjatë kohës punës. Kur shkojshin fshatarët me korë grunin, unë shkojshe mrapa tyne, domethënë i skicojshe i ashtu. Nga kjo që thoni, profesor, duket sikur e keni fotografuar në memorien tuaj atë zonë dhe pavarësisht se nuk ndodheni fizikisht atje, sërish mund ta riprodhoni në... Po, ashtu, sepse kam mbledh materiale, skica natyrisht dhe ato më shërbejnë për realizu variantet ndryshme. Pikturën. Po. I rikthehemi pak portretit të gjyshes. Ai portret, le themi që ju identifikoi apo ju hodhi në rrugën e bukur të artit pamor. Po. Flasim pak për këtë, ka qenë një ndër pikturat tuaja të para pas... Po, piktura ime e parë fill mas marrimit të liceut artistik. E cila u pëlqy në atë kohë mjaft, domethënë, edhe është vepra parë që hyri në galeri. Atëherë ishe unë në moshën 17 vjeç. Një vit pasi kishim marru liceun, natyrisht gjyshja ka qenë një personazh të cilin unë e kam skicu që prej kohësh, domethënë, që para se me hyrë në lice. Kështu që ka qenë një figurë e dashur për familjen tonë. Edhe kështu që ajo u bën pastaj frymëzim për të realizuar këtë portret. Ka qenë edhe fatësjellse në një farë mënyre, një auguri mirë. Po, ka qenë fatësjellse sepse ai portret domethënë u bë shtys që unë të del nga jashtëtit për studime. Pikërisht tek vitet e shkollës, studimet tuaja në Bashkimin Sovjetik. Sa pozitive kanë qenë, sa kanë ndikuar në vazhdimsinë tuaj të... Natyrisht, studimet në Leningrad, ose sot quhet Peterburg, Sankt Peterburg, kanë qenë të vendimtare për krijimtarinë time, sepse aty mora formimin tim profesional të plotë, si thosh. Edhe në midis studentëve më të mirë që zgjidheshin nga gjithë zonat e Bashkimit Sovjetik në atë kohë. Kështu që ajo ishte një shkollë e rëndësishme për formimin tim profesional. Natyrisht edhe muzeumet, pastaj gjithë mjedisi atje ndikoi për formimin tim, Ermitazhi,
Muzeu Rus. Gjithë faktorë mjeshtrat që kanë që punuar. ndikojnë. Një fakt tjetër që duhet përmendur dhe që është vërtet i bukur është ai se baba juaj, ju, por edhe fëmijët tuaj e keni trashëguar këtë rrugë të bukur të artit pamor. I matë ka dash të bësh piktor, mirë po nuk pati fatin të shkoj për studime edhe ka qenë në punë zbanke. Mirë po vazhdimisht atë kishte dëshirën të punonte, gjithmonë punonte. Edhe në kohën e lirë pastaj ai më nxiste për të punu, për të kopju, për shembull kohën kur unë ishe në 7 vjeçare. Unë kopjoja, më jepte detyrë për të kopju nga vizatimet e Leonardo da Vinci. E kështu gradualisht kaloi kjo stafetë tek unë, domethënë që gradualisht u futa në rrugën e profesionalizmit. Po kështu për shembull edhe këtë gjë ja kam transmetuar. Ju keni nxitur fëmijët tuaj apo i ka ardhur natyrshëm pjesa e... Po i ka ardhur natyrshëm, Në vajza për shembull, e ka pas të natyrshme, natyrisht ja kam kultivu ashtu gradualisht edhe ajo ka punu mjaft, domethënë. Në atë kohë është përgatit mjaft kur të futesh për të futur në shkollën e lartë. Në fakt është e vërtetë që duhet talenti, por më së shumti edhe puna, apo jo? Natyrisht, puna, patjetër puna, talenti nuk mjafton, talenti është një dhunti, por duhet patjetër punë e madhe. Ta ushtrosh këtë dhuntie. Sigurisht që po ta lësh një ditë profesionin është prap një mungesë e madhe në rrugën krijuese. Kështu që vazhdimisht duhet të jesh i lidhur me artin e me veprën. Punë sistematike. Ndërkohë, profesor, gjatë gjithë bisedës na ka shoqëruar kjo tablo. Puna juaj e fundit. E fundit ndoshta për nga puna, por që ju i riktheheni shpesh, apo jo, kësaj figure historike kombëtare. Pse kjo zgjedhje, ky rikthim i her pas hershëm? Po tash ky lindi kjo ide kur unë kam qenë që kam punu disa kohën në Greqi. Kam punu në Greqi dhe aty e kam hedhë bocetin e parë me këtë temë. Në cilin vit daton ky bocet? Boceti takon në vitit 2000, dhe më thënë para sa i bjen? 14 vjetësh. 14 vjetë kështu. Atje kam hedhë skicën e parë, e cila pastaj evoloi, u konkretizu me një skenë të tillë që Skënderbeu pret të dërguarit e Alfonsit të Napolit, që kishte marrëdhënie më të ngushta, edhe aty janë edhe personazhet të tjerë, figurat të tjera që e rrethojnë. Kjo tablo gradualisht ka ardhur duke u kultivu, po njëkohësisht ka nevojë, natyrisht është në fazat e saj fillestare, do të vazhdoj të përpunohet më tej. Po e kam kështu si tablo të lirë që thush në kohën e lirë i kthehem dhe punoj, merrem me te. Pra, keni vendosur që ta keni një si lloj cikli të vazhdueshëm, pra që të ketë vazhdimsi si piktur apo si personazh, si figurë shumë dimensionale dhe rëndësishme. Po, me që figura e tij është sot një figurë që interpretohet si një figurë e mbrojtjes së kulturës europiane, unë prandaj edhe kam lidhë këtë me figurën me ato marrëdhëniet me Alfonsin e Napolit, që ka pas më të ngushta Skënderbeu. Kështu që në këtë mënyrë e interpretova edhe skenën. Kjo është e veprës së fundit, pra, që keni sjellë ndryshe nga pikturat e tjera, po me këtë figurë? Po kjo është tabloja e fundit, domethënë, që po trajtoj kështu. Po e trajtoj gradualisht, duke e përpunuar gradualisht, është në fazën që e kam punu me ngjyra akrilik, edhe pastaj do të vazhdoj me ngjyra vaj sipër. Sepse ngjyra vaj pastaj kultivon ngjyrë, materializon më mirë formën, ngjyrën, gjitha. Profesor, ju e përmendet edhe pak më parë që ngacmoheni nga pejsazhet më së shumti, por edhe nga portretet. Është më vështirë të
marrësh një peizazh, një natyrë, le të themi, dhe ta hedhësh në telajo, apo të psikologjisësh në një farë mënyre, të hysh të depërtosh në portretin e dikujt? Portreti është kryesor. Gjinia më e lartë... Është kryesori apo më i vështiri? Pra jeni ju më shumë të tërhequr nga portreti? Jam më i tërhequr, po duhet thënë që është gjinia më e lartë nga gjithë gjiniet e tjera. Se këtë bësh me njeriu, me psikologjinë, me karakterin, me gjendjen psikologjike, kështu që portreti është figura e njeriut, është figurë qendrore në artin realist. Pra është më e rëndësishme, një gjeni më e rëndësishme. Kurse të tjerë është edhe kompozimi, pastaj që është një tabloje kompozicionale, është përfshin portreti në skenat televizjes, figurave, të gjithë peizazhin e gjitha. Po figura njeriut është figurë qendrore edhe është figura më e rëndësishme në krijimtarinë realiste. Ndërkohë, fëmijët tuaj, ku janë të fokusuar më shumë? Në peizazh apo në portrete? Po, edhe vajza ka kultivuar mjaft portretin. Ka punuar shumë për të përgatitur për të hyrë në institut. Ka punuar mjaft edhe ajo. Edhe djali gjithashtu, po kanë punuar nga gjitha gjinit edhe ata pastaj, nga gjitha gjinit. Po vajza më shumë e njeh si thosh figurën e njeriut, se ka punuar më shumë me figurën e njeriut. Profesor, ju ndërkohë keni hapur edhe ekspozita në Galerinë Kombëtare të Arteve, apo jo? Le të themi, sa vlerësohet apo sa evidentohet sot arti në Shqipëri? Duke marrë këtu ndoshta dhe instancat e ndryshme nga media apo edhe nga vetë qytetarët. Sa aktiv jemi, sa i kushtojmë vëmendje artit sotne, sa artdashës jemi. Tashi, ky është një problem kompleks, domethënë, se ka të bëjë me si thosh evidentimin më shumë të vlerave tona apo të vlerave të artit, të cilat për fat të keq pak janë pasqyruar në televizion. Domethënë dominon në televizion politika apo reklama apo gjëra të tjera që janë shumë pak të rëndësishme, kurse arti nuk evidentohet ashtu si duhet. Prandaj mendoj që në këtë pikpamje, domethënë, duhet më shumë t'i kushtojnë vëmendje vlerave tona të artit. Jo vetëm kombëtare, po edhe ndërkombëtare. Pjesërisht transmetohen disa gjëra kështu nga arti i huaj kështu, po duhet të evidentojmë dhe të vlerësojmë më shumë traditën tonë, më shumë, në mënyrë që të hyjë më shumë ajo dashuria të popullit për vlerën artistike tonën, ku i kemi vlerat, ku i kemi ato, ku qëndrojnë vlerat tona, domethënë duhet më shumë kjo në televizion, të pasqyrohet. Profesor, unë ju falenderoj shumë për kohën që na kushtuat dhe që pranuat ftesën tonë për këtë intervistë në emisionin Art dhe Art. Uroj të keni vimësi për shumë vite të tjera, po kaq të suksesshme në krijimtarinë tuaj, në prodhimtarinë tuaj. Ju falenderoj shumë edhe për emisionin. Faleminderit. Mirë, ne ndërkohë të dashur miq, do të kalojmë tek një tjetër rubrik, do të kemi mundësinë të njihemi me një personazh ndërkombëtar. Eduard Manet lindi në Paris në vitin 1832 në një familje të pasur dhe të njohur. I ati i tij, i cili ishte gjykatës, dëshironte për të birin të ndiqte të njëjtën rrugë, por i riu Eduard e manifestoi menjëherë dëshirën për të ndjekur rrugën e artit. Nga udhëtimet e shumta të tij, njohu vepra të Frans Hals, Diego Velázquez dhe Francisco Goya. Për 6 vite radhazi, punoi në atelien e Thomas Couture, por stili akademik i këtij të fundit nuk përshtatej me atë të riut Manet, dhe për këtë arsye, ai u shkëput nga piktori me polemika të shumta. Më pas pati mundësinë të njihej me mësimet e Leon Bonnat dhe miqtë e tij, impresionistët e mëvonshëm, me të cilët ndante teori të ndryshme. Në vitin 1856, Manet hapi studion e tij personale me vepra të teknikës realiste.
Rrallë pikturoi vepra me temë fetare, mitologjike apo historike. Një përjashtim i rrallë ishte Krishti i vdekur me ëngjëjt e vitit 1864 dhe që sot ruhet në Muzeun e Artit Metropolitan të New Yorkut. Disa e quajnë si babain e impresionizmit, ndërsa të tjerë e mohojnë këtë gjë duke e përkufizuar thjesht si iniciuesin e pikturës moderne. Manet realizoi piktura të ndryshme që përfaqësonin jetën sociale në Parisin e viteve 800. Persona që pinë, dëgjojnë muzikë, që lexojnë apo që presin. Një subjekt tjetër, i trajtuar në veprat e tij, ishin aktivitetet borgjeze si për shembull ballot me maska. Manet vuante nga një sëmundje që shenjoi dhe fatin e tij, por gjithashtu vuante nga dhimbje të reumatizmos kurrë të kuruara. Në vitet e fundit të jetës, sëmundja i shkaktoi dhimbje të forta dhe një paralizë të pjesshme. Ndroi jetë në Paris në 30 prill të vitit 1883 në moshën 51 vjeçare. Kemi kaluar kështu pas këtij materiali që patët mundësi të ndiqni tek një tjetër kënd i Galerisë Kombëtare të Arteve, për të njohur me një tjetër rubrik, Info Art. Ky javë nuk ka patur shumë aktivitete, por gjithsesi vijojnë të qëndrojnë të hapura disa ekspozita dhe ju mund të bëheni pjesë e tyre pikërisht duke i vizituar ato. Njihemi menjëherë së bashku me disa prej tyre. Në Muzeun Historik Kombëtar, publiku ndoqi me interes të veçantë ekspozitën e një grupi artistësh të organizuar nga Toena dhe deputeti Fatmir Toçi përmes një kolonie artistësh që ja kushtojnë veprat e tyre peizazhit bregdetar të Vlorës. Edhe në galerinë Fab, gjithashtu vazhdon ekspozita e grupimit Nëntori, ku publiku po ndjek një numër artistësh të këtij grupimi në edicionin e 17 të tij. Publiku ndërkohë ka rast të mirë të ndjek në Galerinë Kombëtare të Arteve linjën e saj muzeale, ku janë ekspozuar disa nga veprat e fondit të saj. Interes tek publiku ka ngjallur çelja e një galerie të re nga avokati i njohur për parim Kalo me vepra nga fondi i tij personal. Ndërsa Muzeu Mezuraj, i njohur tashmë, vazhdon të jap një kontribut të veçantë për pasurimin e aktivitetit në fushën e artit pamor. Vizitorë të shumtë ndjekin veprat e ekspozuara në këtë muze. Do të kalojmë ndërkohë tek disa info kulturore ndërkombëtare, të cilat kanë bërë më së shumti buj këto ditë. Artisti nga Londra, John T. Hurwitz, ka arritur të krijojë skulptura aq të vogla sa nuk mund të shihen në sy të lirë. Skulpturat janë krijuar duke përdorur printerat tridimensional. Vazhdon të jetë e hapur ekspozita e Liza Oppenheim në Galerinë Kunst në Veren në Hamburg të Gjermanisë. Ekspozita mbyllet më datë 18 janar të vitit të ardhshëm. Kjo ekspozit titullohet Forever is Composed of No's dhe mban punimet e krijuara gjatë dekadës së fundit. Gjithashtu, në Muzeun Metropolitan të Artit në New York, vazhdon të jetë e hapur ekspozita e portreteve amerikane në miniaturë. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për publikun deri në vigjilje të këtij viti, më datë 31 dhjetor. Shtëpia e ankandit të artit kontemporan Philips në New York e mbylli javën e ankandit me një shitje të ulët, por që arriti të thyej rekordet për artistët si Dan Vo, Tauba Auerbach dhe Rashid Johnson. Disa nga pikturat e shitura janë Mark Pothko me pikturën pa titull e vitit 1959, shitur për $4.9 milion. Robert Riemann me pikturën Hauer e vitit 2001, e shitur kjo për $5.21 milion. Andy Warhol, Diamond Dust Shoes, pikturë e vitit 1980, shitur për $3.3 milion. Tauba Auerbach, pa titull, e vitit 2010, shitet për $2.29 milion. Dhe Martin Kippenberger, pa titull, e vitit 1984, shitet për $2.35 milion.
Këta të dashur miq ishin disa nga aktivitetet që kishim shkëputur për këtë rubrikë të Info Art. Do të kalojmë me një herë tani tek një tjetër kënd këtu në Galerinë Kombëtare të Arteve për të njohur me një tjetër botim shumë interesant, po në fushën e artit. Kemi kaluar kështu në një tjetër kënd të emisionit Art dhe Art, është pikërisht rubrika Libri i Artit, ku nëpërmjet së cilës ju mund të njiheni me botime të ndryshme, të larmishme nga fusha e artit. Sot kemi përzgjedhur një botim mjaft interesant. Libri Kaceli 1914-2000 nga doktor Eli Xoxa. Libri Kaceli është një monografi për jetën dhe veprën e një piktori shumë të veçantë. Studiuesja ka ditur të nxjerrë në pah momentet më pikante që nis që nga fëmijëria e piktorit, ku jep të dhëna për familjen dhe si rrjedh fëmijëria e një artisti, duke kaluar në rinin, që sigurisht janë momentet më të bukura kur hyri në rrugën e artit. Kjo rrugë nis me shkollën Harry Fools në vitin 1929 për të përfunduar në vitin 1931 në kursin e vizatimit dhe të shkollës së vizatimit, që në këtë libër mësojmë se nuk ka qenë një iniciative e disa intelektualëve, por e shtetit në atë kohë. Pikërisht, kur ka qenë në shkollë, ky piktor ka krijuar një nga veprat më të bukura në portretin realist shqiptar, portret plaku. Lexuesi do të njihet me një moment të bukur që lidhet me studimet në Paris, ku duhet të dimë se është piktori i vetëm që shkon në këtë vend të artit botror. Për këtë piktor, kjo është një periudhë impresionuese dhe kur kthehet në atë në vitin 1939, kemi një moment interesant, kur i detyruar nga mungesa e të ardhurave, Fernand Sabate, pedagog i akademisë, i shkruan shtetit shqiptar për ta ndihmuar piktorin që të përfundojë studimet. Në vitet pas çlirimit, Kaceli është pedagog i parë i liceut artistik, por për këtë periudhë, duke krijuar familjen, vjen dhe mënjanimi i tij për arsye politike. Pra është një studim i plot për një personalitet të pikturës shqiptare, sepse kemi të bëjmë me një artist, me një krijimtari të pasur, që ka gjetur aprovimin dhe vlerësimin e kolegëve dhe të publikut gjithashtu. Studiuesja me këtë monografi tregon se sa e bukur dhe kuptim plot është jeta një artisti si Sadik Kaceli. Monografia përmban një material të pasur për jetën e piktorit, por edhe shumë ilustrime veprash që autori i ka bërë në periudha të ndryshme. Monografia Kaceli 1914-2000 është punë serioze e studiueses doktor Eli Xoxe, ku ju do të gjeni shumë të dhëna për piktorin, por edhe shumë ilustrime të bukura. Ky është një libër arti me shumë interes për të gjithë. Me këtë rubrikë të dashur miq, erdhi fundi dhe emisionit të sotëm të Art dhe Art. Së bashku me doktor Abaz Hadon kemi përcjellë tek ju histori arti, rubrikën e arkivës, intervista, personazh, por edhe mjaft rubrika të tjera interesante. Ju lë takimin tonë të radhës dielën e ardhshme në po të njëjtën orë, 18:50. Faleminderit që ishit me ne.